Përsa ne kemi vendosur në fakt që ta zhvendosim pak vëmendjen edhe tek të tjera çështje, tek siguria e pushuesve. Kemi ngjarje tragjike të cilat evidentohen edhe për fat keq, mbeten çështje numrash, teksa përfundon sezoni. Flas këtu për ata të cilët humbin jetën në det. Reportet bëhet më herët ka ngritur shqetësimin e mungesës së rojeve bregdetare, por çfarë problematika është tjera ka përse i përket sigurisë që duhet të kenë pushuesit të turistët. Ne do zhvendosemi në Velipojë, do të jemi me kolegun Ergys Kavaj, i cili nga Shkodra është vendosur atje për të na sjellë në vëmendje problematikat. Ergys, përshëndes. Po, Ida, përshëndetje nga Velipojë. Faktikisht kemi zgjedhur sot që të bëjmë një vëzhgim në plazhin e Velipojës, duke referuar edhe ngjarjes një ditë më parë ku një 55 vjeçar humbi jetën në urbanitetin Adriatik në plazhin e Velipojës. 55 vjeçari Pjetër Gjorovia, i cili po laj në det dhe për shkak të motit të keq dhe detit të razuar, ai së bashku edhe me një çift bashortës ndodheshin në plazhin e Velipojës në zonën e Vilunit, ku ka qenë e pamundur shpëtimi i jetës së 55 vjeçarit, shpëtuar vetëm çifti i bashkëshortëve, faktikisht nga një punonjës në plazhin e Velipojës, i cili tregton misra në zonën e Velipojës. Ai ka parë momentin kur po ndodhte rreziku për tre pushuesit, ka hyrë në det duke shpëtuar vetëm çiftin e bashkëshortëve dhe ka qenë pamundur për të shpëtuar 55 vjeçarin Pjetër Gjorovia. Ne kemi arritur sot të komunikojmë me të, duke i marrë edhe një lloj dëshmie të asaj çfarë ka ndodhur, por edhe problematikën e mungesës së rojeve bregdetare në plazhin e Velipojës, ku në 80% të vijës bregdetare të plazhit Velipojës ka një mungesë të rojeve bregdetare. Vetëm në një apo dy stacionet plazhit ka prezencë të rojeve bregdetare, të cilët janë pajisur edhe me elementet e sigurisë, qoftë me numrat e komunikimit për policinë apo emergjencën, për qendrën shëndetësore, apo edhe vendosja e flamujve se kur pushuesit duhet hynë në ujë, kur është deti i razuar apo jo, dhe rregullat të cilat janë strikte dhe duhet përcaktuar nga pushuesit. Ndërkohë që nga ana tjetër, vetë pushuesit në plazhin e Velipojës ngrejnë shqetësimin e mungesës së rojeve bregdetare, kryesisht për fëmijët, por edhe për të rriturit, duke pasur parasysh që gjatë këtij sezoni turistik është 4 numri i pushuesve të cilët kanë humbur jetën në plazhin e Velipojës, rasti më i fundit një ditë më parë, ndërkohë që mungesa e rojeve është një problem shqetësues për gjithë pushuesit, të cilët kanë zgjedhur Velipojën si destinacionin e tyre turistik. Problematik e cila lidhet faktikisht me mungesën e kontratave dhe leve të shfrytëzimit të hapësirave të stacioneve të plazhit në Velipojë. Proces i cili duket se po rrezikojnë këtë sezon turistik. Dim që më herët kemi pasur edhe ankesat operatorëve turistik apo dhe aksionin e policisë për stacionet e plazhit. Pjesa më e madhe e tyre janë në proces leje nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit, ndërkohë që të lidhura kontratat me Bashkinë e Shkodrës dhe Agjencinë Kombëtare Bregdetit më konfirmojnë nga ana bashkisë që janë vetëm 5 leje të cilët janë dhënë në hapësirën në përgjatë Bregdetit në plazhin e Velipojës. Në 8 km të tij vetëm 5 operator turistik kanë marrë lejen për stacionet e plazhit, ndërkohë që pjesa tjetër janë në proces pritje dhe shqyrtimi të dokumentacionit dhe kërkesës që duhet miratuar nga Ministria e Turizmit dhe Agjencia Kombëtare e Bregdetit. Dhe për rrëdhoi ndodhemi në këtë situatë ku vetëm 2 stacione plazhin Velipojë janë të licencuar dhe kanë roje bregdetare dhe sigurojnë pikërisht daljen në plazh të pushuesve, çka krijon një lloj garancie. Un kam komunikuar dhe kemi marrë intervistuar edhe pushues, të cilët janë pranë stacioneve të plazhit, të cilët janë të pajisur me roje dhe normalisht jep një lloj sigurie prezenca e një roje bregdetare në stacionet e plazhit në Velipojë. Ndërkohë, e kjo se parë dhe në një këndë vështrim tjetër, përveç se problematike që ju solot, po vetë pushuesit, sa kulturë ose sa të kujdeshëm, ose sa i zbatojnë ato regula apo këshillat e cilat i jepen? Faktikisht, duke komunikuar me një prej rojeve bregdetare në plazhin e Velipojës, të cilin ne kemi intervistuar për Report Televizion, ai shpreh që nuk është se ka një lloj ndërgjegjësimi nga ana pushuesve. Shpesh herë edhe ai vet ka pasur debate edhe me pushuesit, duke kërkuar që të mos hynë në det për shkak të detit të razuar apo problematikave të tjera, ku i ka kërkuar që të mos jenë
në plazh, mos të jenë në urat e ditët Adriatik në plazhin e Velipojës dhe ka marrë përgjigje të jetë negative duke kërkuar që nuk jeti as kushi që të më tregosh nëse duhet hy apo jo në ujë. Dhe kjo sjell një lloj problematike dhe nuk është se ka një ndërgjegjësim në rritjet pushuesve për zbatimin e rregullave në plazhin e Velipojës. Kjo është një tjetër problematik më vete që lidhet me ndërgjegjësimin e pushuesve të cilët frekuentojnë plazhin e Velipojës. Mërgjus të falenderoj, ndërkohë ndjekim pak edhe intervistat që ke realizuar për të parë edhe nga afër atë së çfarë ndodh dhe uroj që të paktën në komunikimet e radhës të mos kemi më lajme të cilat janë me tragjedi, me jetë të humbura, por të kemi vetëm sinjale pozitive, pse jo për të bërë Velipojën, por thuaj se gjithë vijnë bregdetare sa më të lakmueshme nga turistët.